Kavaja, ndërkohë që ecja vion, marshimi vion, nuk ka thirrje momentalisht, ka vetëm një ecje të qetë drejt rrugës, pra në Bulevardin Kol Idromeno, ka nisur këtë protest qytetarët e Shkodrës, të organizuar nga Partia Demokratike, ishte paralajmëruar rreth orës 12, diçka më vonë ndoshta ka nisur edhe ecja e tyre. Kujtojmë që për pak çaste u ndaluan para godinës së prefekturës, se më pas ka nisur sërish ecja e tyre. E qytetarve pjesëmarrës të kësaj proteste, por edhe të marshimi po vjon në pedonalen. Marshimi po vjon pedonalen Kol Idromeno. Besoj që do të ketë një ndalesë në këtë moment, por të shohim se si do të operohet. Jemi duke parë në fakt Ergys që pedonalen Kol Idromeno në zonën historike qytetit. Pra vetëm janë ndalesë deri në këtë moment e ka qenë para godinës së prefekturës nga ana e protestuesve, ndërkohë që ecja vion ende. Ndërkohë kujtojmë që ky marshim